Kryetari i konferencës si peshkvnore im, Zot Angelo Masafra, ka përcjell mesazhin e Krishtlindjes. Ky mesazh shkon për kauzën më të madhe të vitit, lufta. Im Zot Angelo Masafra thot se nuk mund ta quajmë veten paqësjellës të vërtet, vetëm sepse urrejmë luftën. Ndërsa fuqit botërore janë duke u përpjekur që t'i vlerësojnë pasojat e luftës rusisë në Ukrainë dhe të kërkojnë mënyra konkrete për zgjidhjen e konfliktit, ekonomia botërore po vuan efektet e saj me varfrimin e mëtejshëm të shtresave më të varfra. Në mënyrë të veçantë ndjejnë vendet e Europës lindore, përfshi edhe Shqipërinë. Urime e katolikëve, ortodoksëve dhe të gjithë të krishterëve, gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri 2023, përfundon mesazhin im Zot Angelo Masafra. Këta nuk kanë frikë as nga Zoti, e jo më nga drejtësia. E kemi fjalën për pushtetarët tanë që kanë hyrë aq shumë në gjunahe, sa ndërgjegja i ka dalë fare jashtë funksionit. Në vigjilje të Krishtlindjes, personat me aftësi të kufizuar në Elbasan kanë nisur sot grevën e urisë, pasi kanë 3 muaj që nuk marrin kempin. Institucioni përgjegjës u ka hequr padrejtësisht pagesën prej 16.000 lekësh në muaj, pjesë e paketës higjeno-sanitare. Kreu i shoqatës e invalidëve, Skënder Sallaku, thotë se u kishin premtuar një takim në Ministrinë e Shëndetësisë, por nuk u pritën. Të gjithë janë të përlotur, teksa marrin masën ekstreme në një kohë kur do të duhet të ishin me familjen për të festuar festat e fund vitit. Aq të dëshpëruar janë, sa që paralajmërojnë të shkojnë edhe në vetë flijime, nëse nuk do të marrin një zgjidhje, të cilën ja kërkojnë me lotë në sy direkt kryeministrit. Sipas ligjit dhe kushtetutës, SPAK-u krijua për të goditur korrupsionin në nivelet e larta të politikës dhe krimin e organizuar, por politikanët, oligarkët dhe bosët e trafiqeve në bashkëpunim me ish-drejtuesin e SPAK dhe shefat e prokurorive zonale i devijuan e degraduan funksionin. Me lojën e mos kompetencës për politikanët, SPAK çoi shumë dosjet e prokurorisë zonale, si dosjet 184 e 339 të vjedhjes së votave, dosjen e tërmetit dhe kokainës së Barakinge të tjerë. Por e pranoi si kompetencë hetimi kombajnerin e Kuçovës që kishte korrur grur pa faturë tatimore. Zgjidhja e kryetarit të ri Altin Dumani nën vëzhgimin e rrepta amerikanëve ka ngjallur shpresë se SPAK do mbajë qëndrim ndryshe nga deri më tani, provë që e dha brenda 48 orëve me zhbllokimin e dosjes së kompleksit Partizani, duke thirrur zbatuesit e urdhrave të Sali Berishës dhe Genthrulit. Ky është hapi i parë i Altin Dumanit për të hapur dosjet e mbyllura e të lëna pezull që kanë lidhje me aferat dhe krimet e krerëve të politikës, të cilët vetëm në media e parlament sillen sikur janë armiq, por realisht janë miq, ortake mbrojtës të njëri tjetrit. Altin Dumani e filloi detyrën nga dosja Berisha Maltezi e ish kompleksit Partizani dhe kemi informacion se bashkë me homologët e SBA-BS ka filluar verifikimin nëse prokurorët për katës kanë zbatuar procedurat e afatet e hetimit dhe pse nuk kanë përfshirë titullarët e lartë urdhërues në dosjet Gërdeci, Çesdia, Landfillet, koncensionet e shëndetësisë të tjerë. Pasi Edi Rama sfidoi ndërkombëtarët për amnistin fiskale, vjen goditja nga britanikja Daily Mail. Prestigjozia paralajmëron se Shqipëria do të bëhet një parajse pastrimi të parave për bosët e drogës me bazë në Mbretërinë e Bashkuar, sipas ligjeve që u mundsojnë atyre të fshehin qindra miliona para kriminale në perandoritë e pronave. Qeveria shqiptare po prezanton një amnisti fiskale dhe kriminale, duke lejuar këdo që të deklaroj pasurit deri në 2 milion euro pa pasur nevoj të zbuloj originën e parave. Daily Mail zbulon se baronët e drogës që operonin në Britani kanë pastruar shumë të mëdha parash në vila luksoze, banesa, toka bujësore, palestra, bare dhe madje edhe një pikë karburanti në Shqipëri. Agjencia Kombëtare e Krimit e konsideruar ndryshe FBI-a e Britanisë ka paralajmëruar se sasia e parave kriminale që largohen nga Britania e Madhe është rritur në mënyrë eksponenciale gjatë 4-5 viteve të fundit e nxitur nga bandat shqiptare të drogës që dërgojnë para në shtëpi. Me sa duke drejtësia e Spanjës dhe Eurojust nuk do t'i lënë në heshtje dy çështje të rëndësishme për ta, lejimin e Amant Aleksandër Josifi të arratisej para prangosjes dhe heqjen e Olsi Ramos nga dosja e timore call center. Me një shkresë të dytë zyrtare të datës 5 dhjetor 2022, partnerët i kanë kërkuar SPAK-ut e Ministrisë së Brendshme raport sqarimi për rrethanat dhe faktorët që mundësuan arratisjen e Amant Josifit para zbatimit të kërkesës së tyre për prangosjen e tij. Nuk e akuzojnë strukturën dhe SPAK-un, e as ministrinë e policinë për implikim, por shprehin dyshime dhe kërkojnë raport zyrtar se pse nuk u veprua, gjerëse aksioni stuhia nisur në Shqipëri më 7 nëntori ishte i përbashkët dhe në ndrejtimin e Europol. Por as ministri Bledar Çuçi deri tani dhe as kreu i SPAK-ut Arben Kraja deri më 19 dhjetor kur ishte në detyrë, nuk i kthyen përgjigje prokurorisë së Spanjës dhe Eurojustit të Bashkimit Evropian, ndërkohë që e vërteta e arratisjes së Amant Josifit ka filluar të zbulohet. Çështja e dytë për të cilën spanjollët dhe drejtësia e BE-s kërkojnë sqarime lidhet me faktin që Olsi Rama është hequr nga hetimi për mashtrimin dhe vjedhjen 2.4 milion euro me rrjetin call center
kur në dosje është bashkë me Amant Josifin dhe të prangosurit e tjerë Erindi Pyshyli dhe Berlando Saracaj të arrestuar nga Spanja. Dyshimi se arratisja e Amant Josifit është skenari organizuar nga shefat e SPAK dhe të policisë me urdhër të Edi Ramos, përforcohet prej faktit se në dosjen e dërguar nga Spanja për grupin call center është edhe Olsi Rama, por SPAK nuk e hetoi. Sipas informacionit nga BKH, ka shenja se drejtuesi i ri i SPAK Altin Dumani do urdhëroi hetimin për skemën e arratisjes së Amant Josifit dhe të kërkesë porosisë spanjolle për hetimin e Olsi Ramos si bosi rrjetit mashtrues call center në Shqipëri. Fakti që procesi i vetting nuk është i dështuar, por është kokë këmbi korruptuar në shërbim të kupolës politike e grupeve mafioze, u provua më 21 dhjetor 2022 me lënje në detyrë të prokurores të Tiranës Mariola Mërtiri, njëherazi drejtuese e strukturës Forca e Ligjit. Kjo prokurore është gruaja e vëllait të trafikantit Mirel Mërtiri, i dënuar në Itali me 14 vite burg për grup të strukturuar trafikimi e femrash dhe droge, ndërsa më 16 nëntor 2022 u shpall në kërkim nga SPAK për aferën e lëndfilleve me gruan e tij Stella Gugallia e Klodian Zoton. Kontribut në mos shkarkimin e prokurores Mariola Mërtiri kanë dhënë edhe drejtuesit e drejtorisë së informacionit të klasifikuar, të cilët i kanë fshehur provat. Por vëzhguesi William Brower i operacionit ndërkombëtar të monitorimit SBABE paraqiti 16 prova që detyrojnë shkarkimin e prokurores Mariola Mërtiri, por kryetaria e vetting Pamela Balluku bashkë me atleta çiftja e Roland Ilia i quajtën pa vlerë dhe e lanë në detyrë. Pyetje: a do kërkojë në më në apelin e vetting shkarkimin e prokurores Mariola Mërtiri? Sepse për familjar trafikant dhe për kontakte me persona kontingent penal për përfitime prej tyre e fshehje faktesh, deri tani janë përjashtuar 83 prokurore gjyqtar nga drejtësia, 6 janë dënuar me burge, 11 janë me procedim në SPAK. Në zbatim të modelit të partnerëve ndërkombëtar që është prej muajit korrik 2014 është ngritur një strukturë shtetërore e quajtur Komiteti Kombëtar Koordinues Antimafje, i drejtuar nga Ministri i Brendshëm, përcaktuar në nenin 35 të ligjit numër 108/2014 për policinë e shtetit. Detyra e këtij komiteti është që çdo 3 muaj të mblidhet dhe evidentojë e orientojë luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, me bazë goditjen e aktivitetit të pastrimit të parave, kontrabandës e trafiqeve. Përveç Ministrit të Brendshëm si kryetar, Komiteti Antimafia Antikorrupsion përbëhet nga këta anëtar: Drejtori i Policisë së Shtetit, Drejtori i Byrosë Kombëtare të Hetimit, Drejtori i Hetimit të Ndjekjes Penale për Krimin e Organizuar në Prokurorinë e Përgjithshme. Po kështu, anëtar janë Drejtori Shish, Drejtori i Shërbimit Informativ të Ushtrisë, Drejtori i Hetimor Doganor, Drejtori i Hetimit Tatimor, Drejtori i Parandalim Pastrimit të Parave dhe Drejtori i Pasurive të Sekuestruara, por në mbledhje ka të drejtë të shkojë dhe kryetari i SPAK-ut. Për herë të fundit, ky komitet është mbledhur më 5 janar 2017, kur ka hartuar një raport për gjendjen e trafiqeve dhe kriminalitetit në qarqet Vlorë, Shkodër, Elbasan e Fier, i cili është përcjell Ministrisë së Drejtësisë dhe agjencive partnere antikrim të SBABE-s, ndërsa qysh atëherë deri sot, ky komitet orientues dhe me fuqi për të lënë e kontrolluar detyra për institucionet antimafje nuk është mbledhur asnjëherë, ndërkohë që korrupsioni dhe grupet e krimit, pastrimit parave e trafiqeve në Shqipëri janë shtuar e fuqizuar. Por harton raporte false sa për arkiv, me cilët mashtron dhe partnerët ndërkombëtar, ndërsa korrupsioni e krimi sundojnë lirshëm e fuqishëm bashkë me qeverinë e politikën. Prokuroria e Tiranës i ka kërkuar ambasadës spanjolle në vendin tonë që të ndërhyjë tek shteti i saj për të marrë përgjigjen e letër porosisë në të cilën kërkohet llogari për shqiptarin Sajmir Sula, i cili ndroi jetë në një spital spanjoll dhe trupi i pajetit i tij mbërriti në Shqipëri pa zemër. Në shkresën e prokurorisë së Tiranës, drejtuar ambasadës theksohet se çështja po hetohet si një rast trafikimi organesh. Megjithë insistimin ton, nuk kemi marrë asnjë përgjigje, thot prokuroria. Autoritetet shqiptare bën një kërkesë që e cilësojnë si thelbësore dhe legjitime, të bëhet një test ADN-je në zemrën e të ndjerit. Nëse për momentin nuk është kryer ky test, kjo ndodh sepse gjykata e ka kuptuar që nuk është e përshtatshme dhe kjo i është komunikuar Shqipërisë, thon nga Spanja. Sula shkoi në spital më 8 maj 2020 me ethe dhe dyshime se mund të kishte COVID, por rezultoi negativ. Në raportin mjeko-ligjor thuhet se 8 roje sigurie i kanë injektuar një antipsikotik që i ka shkaktuar ndalim respirator. Autopsia zbuloi se ai kishte vdekur nga arresti kardiak i shkaktuar nga një arterie e bllokuar, kishte bronkit dhe temperaturë. Ndërkohë nga Hospital del Mar në Barcelonë nuk kanë pranuar të bëjnë deklarata për këtë çështje sepse thonë se është dosje gjyqësore. Edi Rama, babagjyshi i sheshit të Lalierit. Mbrëmjen e djeshme, kryeministri ka vizituar qendrën e dekoruar për festa familjarisht dhe në xhiron e bërë është mbytur me fotografi. Të gjithë ndalonin për selfie. Sa të lumtur dukeshin qytetarët kur pozonin me të. Për ju që e shani, nuk e duan, nuk e duan. Atë e shohin si zoti në tokë, thon kjo kur e shihet teksa pozonte. E qytetarët mbanin radhën për të bërë një foto me të, kujtohen akuzat e Berishës për blerje votash.
Nëse me që është festive, nuk po i hym këtij muhabeti fare, por një shpjegim do i japim. Nuk do e mbyllim me konkluzion madhështie për kryeministrin se s'do ishte as e vërtetë as e drejtë. Çështja është se shqiptarët prandaj vuajnë, duan dhe urrejnë ekstremisht politikanët. Arsyeja ju zhduket dhe mbi zotron investimi shpirtëror qorre shurdh, për mirë ose për keq. Kur duan frikshëm akoma Sali Berishën, Rama i ka halalca selfie. Eldi Dizdari alias Denis Matoshi është liruar nga burgu në Dubai, i kërkuari nga drejtësia italiane për trafik droge dhe njeriu i dyshuar për ngjarje kriminale në Shqipëri, ka përfunduar dënimin në shtetin islamik. Dizdari fillimisht u ndalua pas një urdhër arresti të lëshuar nga autoritetet italiane, si njëri nga antarët e tjerë të grupit shqiptar Los Blancos, të cilët trafikonin kokainë nga Ekuadori në drejtim të Italisë dhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Por teksa Dizdari mbahej në burg, mësohet se aty 2 vite më parë është komunikuar një tjetër urdhër ndalimi, këtë herë nga vetë drejtësia e Dubait, pasi dyshohej se përmes veprimeve korruptive të gardianët kishte arritur të fuste brenda në qeli një aparat telefonik. Për këtë krim Eldi Dizdari u gjykua dhe dënua nga Shteti Islamik, ndërsa pak kohë më parë shqiptari i skeduar në veprimtarinë e trafikut të kokainës dhe në masakrën e ish-bllokut të 4 tetorit 2018 ka përfunduar dënimin dhe është liruar nga burgu. Tashmë mbetet e paqartë nëse autoritetet italiane do vijojnë të kërkojnë ekstradimin e Dizdarit në Firenze, aty ku një pjesë e grupit të kokainës pak kohë më parë morën dënime nga gjykata. Në muajin shtator 2020 policia e Dubait njoftoi arrestimin e Eldi Dizdarit, alias Denis Matoshit, për llogari të prokurorisë së Firenzes. Mos thoni më që shqiptarët janë të varfër e nuk kanë para. Nami edhe këtë fundvit me festime jashtë vendit. Madje kjo është bërë traditashmë. Prenotimet për Krishtlindje dhe Vitëri këtë fundvit janë me numër të lartë, gati 30% më shumë dhe destinacione janë kryeqendra europiane e botërore goxha të shtrenjta. Që nga Dubai, Stambolli, Parisi, Budapesti, Vienna, Amsterdami, Barcelona, Madridi, Roma e Firenze. Sigurisht ka edhe nga ata që kanë zgjedhur të festojnë afër brenda rajonit tonë si Selanik, Ulqin dhe Budva. Operatorët turistik thonë se shkak i rritjes së udhëtimeve është edhe shtimi i linjave direkte me vendet e Europës. Ndërkohë teksa shqiptarët rezident në Shqipëri ikin për të festuar jashtë, emigrantët kthehen edhe për festat e fundvitit. Vetëm 24 orët e fundit kanë hyrë nga pikat kufitare të vendit plot 13.000 emigrant. Për të përballuar fluksin në rritje, policia kufitare e Kapshticës do të shtojë numrin e sporteleve në hyrje e dalje në 3 të tillë. I njëjti fluks është edhe në portin e Durrësit për emigrantët që kthehen nga Italia për të kaluar në Shqipëri festat e fundvitit. Ish emisari gjerman për dialogun Kosovë-Serbi 2007-2008 fajson këtë të fundit për tensionet në veri. Wolfgang Inschinger i kërkon Bashkimit Evropian të veproj urgjentisht, thellësisht i shqetësuar për tensionet e vazhdueshme. Veprimi apo roli vendimtar i BE-s duhet urgjent. A është vënë në DNA Serbia se nxitja e dhunës në shtetin fqinj, Kosovë, do ta bënte të pamundur vazhdimin e procesit të antarësimit në BE? Ka shkruar Inschinger në Twitter duke etiketuar për të parë me shpejtësi mesazhin e tij dy zyrtarë të lartë të Unionit, Josep Borrell dhe Ursula von der Leyen. Inschinger ka shpërndar edhe një artikull të The Economist me titull Kosova dhe Serbia sërish në prag të konfliktit. The Economist thotë se ende është e paqartë nëse Kurti dhe Vučić mund të pranojnë propozimet e SBA-BE-s për gjetjen e një marrëveshje. Mirpo pavarësisht ultimatumeve, ku zyrtari erdhi një ditë më parë nga Berlini, Serbia vazhdon me kërcënime. Kryeministri Ana Brnabić paralajmëroi sot Kosovën të mos guxojë të heqë me forcë barrikadat serbe nga veriu, ndryshe do të përplasen edhe ushtarakisht. Por autoriteteve në Prishtinë duket se po i soset durimi dhe koha që i kanë lënë kforit për ta zgjidhur këtë situatë po skadon. Ukraina kërkon shkatrimin e armëve të Iranit. Këshilltari i lartë i presidentit Ukrainas, Mikhailo Podolyak, ka bërë thirrje për shkatrimin e fabrikave iraniane që prodhojnë dronë e raketa. Ai kërkon edhe arrestimin e furnizuesve të tyre. Podolyak tha sot se Irani po poshtëron hapur institucionin e sanksioneve ndërkombëtare. Kievi e ka akuzuar Teheranin se ka furnizuar Moskën me 1700 dronë kamikaz Shahed 136, të cilat sipas tyre janë përdorur për të goditur objektivët në Ukrainë. Irani ka pranuar se i ka dërguar dronë Rusisë, por ka thënë se dërgesat janë bërë para se Moska të pushtonte Ukrainën në shkurt. Nga ana e saj, sigurisht që Moska ka mohuar se përdor dronë iranian në luftën kundër Ukrainës. Më 19 dhjetor, Rusia sulmoi Ukrainën me 10 dronë kamikaz, duke goditur infrastrukturën kritike në dhe përreth Kievit. Dronët kamikaz janë të lirë për t'u prodhuar dhe fluturojnë drejt objektivit, duke shpërthyer eksplozivët gjatë kontaktit me shënjestrën. Britania, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë sanksionuar individë të ushtrisë iraniane dhe kompani të mbrojtjes për përfshirjen e tyre në furnizimin e Rusisë me dronë iranian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë paralizuar nga moti i keq.
13 persona kanë humbur jetën nga stuhia që ka përfshirë Shubat në 24 orët e fundit. Shumica prej viktimave për shkak të aksidenteve në rrugët me akull. Më shumë se 1.5 milion njerëz kanë mbetur pa energji elektrike. Stuhia e madhe shtrihet më shumë se 2000 milje nga Teksasi në Quebec. Ndërkohë 523 fluturime janë anulluar në Shubat deri më tani, ku kjo përfshin fluturime brenda ose jashtë Shubatit. Sekretari i Transportit Pat Buttigieg thot se sistemi aviacionit amerikan po funksionon me vështirësi dhe dy stuhi të ndryshme era të forta po prekin aeroportet anë mban vendit. Më shumë se 8 milion njerëz janë alarm për stuhi, ndërkohë që në New Angli, New York dhe New Jersey ka patur edhe përmbytje bregdetare. Fama i bëri punë për të hyrë, ama me kosto të mëdha. E kemi fjalën për personazhin e famshëm të kuzhinës Nusreti. Ju e keni parë që ai hyri në fush gjatë ndeshjes finale Argentin-France dhe lajmi bëri xhiron e botës. Mirë po mësohet se FIFA ka hapur një hetim për praninë e shefit turk të kuzhinës në fush pas finales së Katar 2022, ku për më tepër mbajti në dorë edhe kupën e madhe. Akti i mitomanisë së Nusret Gökçe ka sjellë reagime të ashpra. Ish presidenti i Crystal Palace, Simon Jordan, komentoi: "Sigurisht që është miqësi. Ju e shikoni dhe thoni pse duhet të ndodhë kjo. Ai nuk duhet të dilte në fush. Ne nuk kemi nevojë për një kuzhinier të nivelit të lartë që vrapon nëpër fush, duke përqafuar një lojtar që sapo ka fituar kupën e botës. Kjo nuk është ajo që duam." Dyshohet se Nusretin mund ta ketë futur në fush numri 1 i FIFA-s, Gianni Infantino, i cili është parë shpesh me personazhin e famshëm të Instagramit në restorantet e tij. Duhet pritur se çfarë do të dalë nga hetimi, ndërkohë që veprimi i Nusretit është kthyer një çështje të ditës, pasi kuzhinieri i famshëm turk është shpallur praktikisht non grata nga FIFA.